Jam fotografi të para që po i bëjnë me ekipin e ri. Edhe zyrtarisht dy basketbolliste amerikane Anastasia Nicole Williams dhe Kaja Brown u prezentuan tek ekipi femrave të basketbollit Bashkimi. Ndërkësh në ekipin ku i mori hapat e parë në basketbol u rikthye edhe Ulpiana Emra, që në edicionin vjeshtor luajti për ekipin e Penzës. Lidhur me përforcimet dhe me organizimin e ri të klubit nga Prizreni, foli menaxheri i skuadrës Rahman Pertreshi. Me këto përforcime synojmë të ngrisim nivelin e basketbollit, po ashtu të bëjmë konkurrencë Prishtinës dhe Penzës, që kanë qenë pasi që kanë qenë vitet 7 vitet e fundit të vetëm të ekipe që kanë luftuar për titull. Kurse amerikanja Anastasia Nicole Williams, që erdhi nga kampionati meksikan, tregoi se pse zgjodhi të jetë pjesë e skuadrës së Bashkimit. Kur mora ofertën, u interesova për qytetin dhe më pëlqeu shumë. Pastaj edhe programi i paraqitur nga klubi më pëlqeu. E amerikanja tjetër, Kaja Brown, foli për synimet që i ka me skuadrën e Bashkimit. Për mua kjo është eksperjenca e parë në Evropë, prandaj me padurim pres që të luaj këtu. Rregullat në Evropë janë më ndryshe dhe është një sfidë e re për mua. Definitivisht kam ardhur që këtu ta fitoj titullin e kampionit me klubin e Bashkimit. Ndërkaq Ulpiana Emra, që për 5 vite djersiti fanellën e Bashkimit, tregoi se pse u rikthye te skuadra vendlindjes. Rikthimi në shpirt është gjithmonë i veçantë, është ndjenjë e veçantë. Për 2 vite me radhë nuk jam qenë pjesë e Bashkimit. Për arsye të ndryshme, ma shumë personali janë kohën për që unë më zhvillu si basketboliste. Ekipi Bashkimit është ndër skuadrat më të trofeshme në basketbolin kosovar, pasi ka fituar 5 tituj të kampionit, e këtë sezon gjinde në pozitën e 5 me 13 pikë të buara, 4 më pak se lideria ProBet Prishtina.